Po. E nisim avash, lutem. Tani. Avash, këtë lemeris që në sërit parë. Tani flasim, ç'a ndodh aty? Është një gocë mamoja. Shikon një djalë të lezetshëm, Okarunin, ai komplet qyrt, më ka bezdis keq fare, po e flasim më vonë ata. Del boti që pëlqen ka shpirtrat edhe shkon te një gjyshe. Çfarë thot ajo gjyshja vlla? E mban? Një farë interaksioni që ti thjesht po shikon një kështu për romance, unë këtë mendova valla. Ti do pa për romance. Gjyshja. Ore të zënë si nuk shkoj më në shpellë. Ja fut kafes direkt. Të lutem, dal shpella, unë dali një nën. Edhe si këto bunkerat e Enverit. Apo s'kemi të shumë bunkera. Çat ka pëlqyer tamam nga dan. Kur hap të website-et e animeve të del ajo që on air ishte një ndër më të vlerësuar të momentit. Sa kishte dalë episodi i parë, edhe kur shikon kështu ti atë përshtypjen romance. Okej. Por që prap të tërhiqte diçka tjetër se kishte ngjyrat, kishte gjithë coveri ishte diçka që provoje herë. Që të 5 minutat e para kishte nga një romance e vogël në Alien te fantazmat, pastaj te gjyshja, domethënë episodi i parë ka qenë ti krahasoje me anime të tjera, zërse kishte pa komplet sezonin nga enigmat që kishte fut për 5-10 minuta.